Muhameti Skuka, Rozalbi me njëherë citoi përmendi Xhixhën, por Skuka dhe Mazrekaj, dy lojtarë që bën mirë për gjatë vitit 2012. Kush e fiton topin art në këtë tresh? Shiko, për i vërtetë Skuka dhe Xhixha janë dy futbollistë që i dhan bukuri kampionatit. Realisht në aspektin sportiv superiori humbi me këta dy, me largimin e këtyre dyve. Por në aspektin personal, të dy lojtarët e kanë merituar që të lëvizin një kampionat më të fortë se ç'ishin. Veçanërisht lëvizja e Skukës në një kampionat siç është kampionati francez është një lëvizje realisht fantastike. Por zakonisht fituesi dalin nga skuadrat fituese. Edhe ata që fitojnë topin e artë, edhe ata që fitojnë kupën e artë, edhe ata të gjitha. Unë gjykoj që kush ka fituar 10 kampionate meriton që të ketë trajnerin më të mirë dhe edhe lojtarin më të mirë të edicionit dhe të vitit. Pa çka se po them edhe një herë tjetër, Skuka ka bërë një veçanërisht fundi i vitit kaluar për Skukën ishte një periudhë e artë për të. Okej, në fakt i marrim dhe mendim Dosit, në fakt Dosit duat sa i përket trajnerëve, cilin shem mes Duros, trajnerit Shej po ashtu në këtë listë, pra janë mund të themi emrat kryesor të cilët kanë bërë mirë së bashku me Mirel Josën tek skuadra e Vllaznisë. Cili sheh si fitues në këtë treshe? Që të jemi ende drejt të tre trajnerët mund të jenë fitues, se të tre janë trajnerë të mirë kampionatin shqiptar. Dëshira është tjetër, ju e dini dëshirën time që do kisha dëshirë që të fitonte profesor Duro. Por janë të tre me merit aty ku janë dhe nga lojtarët edhe siç e tha dhe miku i Imoni që do dali nga besoj që do dali të dy dhe lojtari më i mirë dhe pranjeri do dali nga ekipi fitues që ka marrë kampionatin se logjika aty të çon.